Merë këtu! Po shëva, do mblesh me boha, po do gjohës të fare, bojnë vetë. Eshte, mos ja fut kota, është pina lejer me punu të mënë cero. Patatja e krimbur shfar do brenda? Ajo ishte Diego. Kemi një apse dhe... Patatja e krimbur, shfar do brenda? Ate futi dikush, këtë? Ate futi dikush, këtë? Të nuk e ka fut, e kam fut unë. E kam shpja, po, e kam fut unë. Po. Që ua, më? Që ua, më? Patatit tjetër e kalbur. I fute ato për tjekur. Ha? Patatit tjetër e kalbur. A do mblesh ta bojo, shef? Të të leun ty me gjerat kalbura, brënda! Po nuk janë kalbura, ja, nuk jetë, po bje, jej, me gjerat kalbura! Pse o, me gjerat kalbura! Po pse o, me gjerat kalbura! Po pse o, me gjerat kalbura! Po pse o, brënda! Se ma prishtë! Të tjekur dhe me gjerat kalbura! Pse o, dhe tu! E ke seriosisht! Atë patatet të krimbur, që gjeti shefi, mund ta kishim eliminuar me një lukë. Pse o, dhe më burë! Ore kishe të kalbura, ashim apo nuk ashim? Ore kishe të kalbur dhe të djegur. Po pse hodhe më burë? Dhe klienti do të hajt kalbur. Po pse hodhe më burë? Dhe klienti do të hajt kalbur. Po pse hodhe? Sepse ishte kalbur. E kishim req ato, po pse hodhe? Këtë do ishe mo? Gjere kalbur? Ku i kishe syti diri sa të vurë atje? Ha? Ishi qon? Apo the nuk do të kapi shefi dhe do të kalojmë? Po kush të ashtu më se unë më bujë më të mirën të ashtu, qa po bënë? Ku me bënë më të mirën mo? Pa jetë se kote kape aty, dhe do me më prish mu. Na qave, na qave, rrët p***. Në kujto, idiot. Ty, ore. Në kujto. Një kare, bari p***. Kjo më p***. Rrazen p***. Super! Super! Kjo nuk ka ndodhur asnjëherë në kushin, që konkurentit të vendos dorë mbi shefin, duke ushtruar dhunë ndaj tij. Nervat e Eusebios kanë kaluar çdo limit. Të thua shtani për atë pjesë, i tha të gjitha veprimi. Eusebion e kuptoi disi, sepse shefi po e provokonte gjatë gjithë kohës, por dhe Eusebion nuk duhet reagonte në atë lloj mënyre. Joana! Ndërkohë që shefi ka preferuar të vjoj përgatitjet e darkës, pas që ka kërkuar asistencë mjekësore, ai ndihet mirë për të vijuar si normalisht. Duhet t'jesh perfekte vetë. Doja ti isha dha ndej dhe këtej, prandaj. Po, mbaron puna këtej dhe ikën andej. Ke të drejtë. Hajde. Nga ana tjetër, Eusebio duket më i qetë dhe ka një variant të tij për ngjarjen. Bëra atë që po bëja siç po e shihshi gjithë, por shefi tash po vërtet kapi me detajet, vërtet ishte ashtu, po s'kishte nevojë me edhe atë se në një kungull kishim aty, edhe për këtë nervozohem, se i prish punën. Pa pyt, a ke, a s'ke, a qa bëhet aty, se t'ashti me qa t'ja bëjmë, t'ja bëj lesh me qime super. Dhe ka që ka me dhanë unë, asi gjatë tjetër, edhe besoj se... Atë gjatë që i bërë e meritote. Pik, asi ka me gjatë me shtu, asi gjatë tjetër. Ti dit pastrosh apo s'dit pastrosh? Di shef, po thjesht me atë vonon më shumë, o shef me atë. Në moment i po thua nuk na del avokandi. E gjithë kjo copa këtu. Po ti kaloj prap shef tani. Dhe të gjitha këto copa. Do ti kaloj prap tani shef. Po jo tani që ta them unë burri vetë të na zaroni. Po e bësh presi, vajta. Po jo burri vetë. Vajta Gloria me atë ja, çfarë të bëj atë? Jo, jo. Po mi ikën thua. Se jeni gabim edhe nuk pranoni. Në rregull. Dhe vetëm një mënyrë që juve të bëni mbrojtje është ato reagime skandaloze që bëri kolegu juaj. Kjo të drejtë qëf, kjo shumë drejtë. Të gjitha këto, po t'i mbledhi mi dashu koleg. Na mbledhi një avokando. E more vesh? Po, shef. Shiko, shiko që farë në dora.
Kujtani pëse hangre. Të buf të mirë që vjak e dhjo. Kujtani për të edhur buf.